Festivali i filmit në Tiranë, që u inaugurua mbrëmjen e 23 tetorit, ka një program të pasur për kushtet e jetës së kinemas në vendin tonë. Ndërthur me maturi pak tradit nga kinemaja botërore, zhvillimet e saj aktuale dhe punëtori ku flitet për të sotmen dhe sfidat e të rinjve në këtë rrugë, pra përpjekje për dialog. Po në këtë festival, natën e parë, përballesh me një ambicie artificiale sa edhe abuzuese, ku dialogu është imitim i rëndom të një gjuhe kinematografike që nuk i përket këtij konteksti. Është filmi Ada, që Spartak Pecani, këtu e 6 vjetë të shkruara, e ka prezantuar në Qendrën Kombëtare Kinematografike si skenari bazuar në romanin Te Porta e Shëmpjetrit e Fatos Kongolit. Por nga frymëzimi i parë, filmi nuk ka ruajtur veç emrat e personazheve të Kongolit. Kompania britanike Left Eye Blind, që operon në botën e muzikës, televizionit dhe në industrinë komerciale, është imponuar në mënyrë radikale me një paketë shërbimesh teknike dhe etike, duke përcaktuar zgjedhjen e zhanrit, thrillerit policor dhe idenë e një bote të inkriminuar pa kufi. Kompania britanike e ka angazhimin e dytë për një film artistik në Evropën lindore. Ajo e ka ndarë Regjinë e Pecanit me Jamie Donjuk, ka marrë përsipër drejtimin e fotografisë dhe që është më e rëndësishmja, skenarin që është shkruar nga 24 vjeçari Matthew Maude. Ajo që shohim në ekran na shtyn të pyesim, në çju e kanë lexuar romanin e Kongolit, këta të kompanisë Syri Majti Verbër. Filmi duhet hapej edhe më tepër dhe të ishte më i kuptueshëm edhe më i pëlqyeshëm edhe në botën perëndimore, sepse ashtu duket sikur ishte brenda Shqipërisë. Sikur nuk kishte shumë interes për palën angleze me të cilën ne filluam bashkëpunimet. Ata më propozuan një skenarist që ta ribënim edhe një herë skenarin me një frym krejt tjetër, duke ruajtur atë pjesën kryesore, idenë kryesore të kësaj familje që zbret nga malësit për të ardhur në Tiranë për një jetë më të mirë. Ne menduam që do të ishte më interesant që nëpërmjet kësaj gjuhe filmike ne të mundim të jepnim spektatorit diçka të re, të pa bërë në një herë në Shqipëri. Ada është një histori me detektiv, një hetimi inskenuar thuajse tërësisht në interjer. Një adoleshente dyshohet për një zinxhir vrasjesh me prapavi trafikun e drogës dhe korrupsionin në shtresat e larta të politikës. Autorët bëjnë sikur eksplorojnë burimin e dramës të zhvendosja demografike, të përplasja e malit me qytetin shqiptar në këto dekada, që te ky film jepet si ti ishte furtunë në gotë. I arrestuar me akuzën për vrasje dy fishte. Dërë më sot më basë nuk e kishim parë, edhe kjo falë regjizorit Spartak Pecani, edhe ati bashkë regjizorit dhe tërë grupës anglezme, se duhet të them që filmi është industri, është teknikë, edhe neve një teknikë që erdi që andej, nuk e kemi patur, më basë nuk e di, dërë më sot që unë, që ofse kam bërë për shumë 25 filma në aqë vjetë, në këto 20 vjetë kam bërë 4 filma. Zdi që të them dhe shimë një fjallë. Nga ana e formës, ky thriller policor është tortur e klaustrofobis në një orë gjysmë, planet të mëdha të portreteve, koka të prera dhe vetëm koka të prera, që vërtiten në mjedise të ngushta të Alba Film Studios, dhe këtë regjizori e quan hetim psikologjik të një trupe mrekullueshme aktorësh, përpunuar thellë në fakt në tryezën e montazhit. Teknika digjitale, efektet e ngjyrave të zhurmave e muzikës që nuk i shqitet ekranit në asnjë rast, krijojnë duke manipuluar idenë një vepre të guximshme, e cila kritikon gjithçka, dhe këdo ashtu në përgjithësi, duke u shmangur deri në fund edhe kësaj vlere të romanit Fatos Kongolit. Ka diçka të madhe. Genera politik. Thuaj një gjë që nuk genera politik. Mirë, po na duhet një përgjigje deri në mëngjes. Po mëngjes është. Po aq abuzive për audiencën e gjerë janë deklaratat për shtyp të producentëve nga Kosova, tek flasin për rrugë të mëtejshme të filmit në Berlinale e gjërat të tjera të këtij lloji. Ne do konkurrojmë në festivalin e Berlinales, do konkurrojmë edhe në Rotterdam, edhe shumë e shumë festivale tjera, siç kemi konkurruar edhe me filmin Paraprak, Sekretet, po filmin Ban është xhiruar në nivel ndërkombëtar.
flitet me një dialog lisi dhe do të kuptohet edhe në gjuhë tjera, se ajo është punuar shumë nga script doctors në ndryshëm përvec skenaristit i cili vjen nga Anglia vetë. Të njëjtët producent që realizuan me Pecanin filmin Para Ardhës, Sekretet, një dështim që si ka përseu kufit e vendit. Shqipëria arrin të prodhoi një film në vit, dhe qoftë vetë për këtë, s'ka arsye të krenohet me arritje teknike në kurrizë të historive të saj njerëzore. Ja vlen që i vetmi film që shohim në vit të jetë një prodhim policor 1 milion euro,